Për rastin e Zürichut folëm, për rastin e Parisit, edhe për Paris, keni patur një denoncim publik, ma di, keni përmendur dhe një emër, se po më shkruajnë shqiptarët të emigracionit, shqiptarët që jetojnë atje në Paris, me një varforme për këtë zhvillim të Parisit. Unë e pashë dhe më herët, teksa natyrisht bëra një research të vogël. Parisi ka ndërlidhje me periudhën e Rambujes, apo është më herët? Ja, në Rambuje. Për deri sa kemi qenë Rambuje, më ka thirë fatosklosin në porosit një shërbimi të madhë. Më ka thonë që dilë më herët nga mledhja, gjeje mundësin, sepse ka një plan me të vra. Ne kemi qenë, po thuj se në rrethim aty, s'kemi mujt me dalë pa leje, por ajo periudha e daljes, dënë të dashimi me dalë, për mos me uthu me delegacionin për Kosovë, dënë të dvinte me mu. Edhe ka hy mrena Gzim Avdimetaj në obor të asaj të kështjeles dhe më ka marrë me vetur. Ka ardhë edhe djali Basti Bush me ka marrë neve mu, Hashimi, Bilalli, në e muja. Në kemi dalë, normalisht. Shkum, Hashimi t'ju tek me shku të kula e fillit. Atë shkojmë të kula e fillit, shkum, po më denë. Kër kemi shku në... Kemi pi kafe, dikon... aty afer për balë kullës që janë ata restoranët dhe u qumë me ezë në për atë farë që me qujtë parka, levada në afrësit kullës. Bilalli po thotë ashy qyre tha që ta thas e kanë me neve tha dy vetë ta po në vinë mas. Ata si shilë mas, ishin pak kraneshën. Edhe këthy qatë bëjmë, hadë e këthejmë. Edhe jemi këthyna, mas. Jemi jipë në kjarë. Edhe? Ata finin më në afru me makinë, vapa, ne vëpë, ne, na ikë, ne ikë trotuarit në makina, i djali basit i bush, i grake makinës. Ta shohet i djali, a ke po filma në herë, thash më së tje keshë, hinë, thash që trotuarit ka të mundë. Për një me u afrejshin ata specialista, u afrejshin kështo. Edhe ato urat buzë senës që janë, ka shumë ura. Edhe jemi fut në për një urë, edhe jemi fut në një tërëq pëllicë që këshin qenë atë. I le emruat ata, ju thatë që bjeni në zikë? Në alëm aty të ata. Edhe thamë, na imi e kishkruat numrin, po kur... E këqyre në ta, ato targa nuk ishin, kërkun të regjistrume, targat e makinës. Edhe në kanë marë, në kanë për cilë deri të shpia basit i bosh. I bosh është një shok i joni që ka qenë në Paris, dhe ka qenë një familje që vërtet aktive, dhe në ka prit, në ka dhonë bok, ka marë pjesë, s'ka demonstraci, s'ka në ardhë, familjarisht. Edhe këtu jenë aktiv, me gjithë sa dije në grunë e vetë. Edhe mu më kanë marë, më kanë futë makinë, një në hië, edhe më shku në aeroport, Hashimi ka ngellë, ka shku të delegacione, e kanë që. Më shku në aeroplan me Bilalli, njemi hië me njerë për Romë. Për Romë? Zotë e rritje thatë që Zotë i Klosi ju ka lajmru. A vetëm ju keni qenë të kërsnumë atë, apo edhe zotë i thashja? Hashimi edhe Hashimi ka qenë kërë, në gjithë kush ka qenë. Ju falë për kur keni qenë në kështjet? Mu më ka njoftu Klosi për qëtë. Po vetëm për ju personalisht, apo dikët tjetë nga delegacionit, themi zotë i thashja, apo dikët tjetë? Pa tash ata tjes ka posë nevojmë i thirë, dheri sa mu më ka të regu. Se kanë qenë bashkë, qëllak. Po kush ka qenë e rezikuma, zotë i Alita i gjithë delegacionit,
Kjo pjesë më interesoj. Tre delegacioni se besoj, se ka pas shumë atë delegacion, po... Nështë të në gjej u që pesë, po... Se zotë ja litje dhe më kalajmu mu që je i rezikum. Dhe fa, zotë e faci u arë, ka kërku edhe i me dalë me ju. Kjo është e vërtet, atjetë e s'ka.